Përshëndetje tonë dhe mirë se erdhë te kjo video e parë mas javës soror. Shqiu që maroj se po të kishin vazhdu prap, do të na kishin ndonjë në ndër ato që a kena lujt. Rëndësi ka video sot me, si që keni po për titullit, kena vlog, atëherë si që keni po, jo, një kam shku për hertë parë në stërvitje futbolit me një trainer, sepse ëndra e ti ashtë që mu bo futbolist, sepse jo me ja plëcu qyshi vogël me trainu qyshi vogël. Kena për të shku atje me makinë, por sot bëjna godi, shifna në makinë. U vesha. Pomive, jena këtu, joni, inshallah ka përgjërje të marë, edhe vazhdoj me vlogon, sa të përshojmë pak, edhe sa të vinë edhe fëmijët e tjerë, edhe po i filmoj qaste qaj ato u stërvi. Jan, shifto. Bye.
qëroni vazhdonse video, njoftoj të bëni pak subscribe që për më shumë video dhe vlogje të tilla. Ndërkohë shihni prapjonin.
Që e pat vlogun e parë të kanalit ton, si dhe herën e parë që janë i shkon në stërvitje. A të pëlqen janë? Po, shumë mirë apo që kanë shku. A dhe më shku mo? Po. Të pëlqen, e? Po. Sa i buku ishte dhe i golin që bane, ma? Po. Hajte, shko. Njerës, edhe unë ju falenderoj shumë që e pat, që i kushtu të rëndësi këtij vlogut. Nëse tini kënaq edhe ju bashkë me mua të e pa janin. Kështu që ju ftoj të na ndiqni në video tjera. Bani subscribe për më shumë video edhe ciao.